いで。Bien. Unë i rrë se pëllupshi arë gatë. Oqë, desh ma qitë e dherën më rëgurë. Nuk në vynë arë gatë. Unë posh atletën e të poshë pëllup një punëturë. Punëturë që e për punëturë ma të forë se unë tybën e gjonë arë gatë që forë të vynë. Oqë, punëturë në vynë me fakultet, me magistraturë. Që e një punë në kompjuter, në vynë magjistër i ekonomisë, që e di gjuhën angleze, jo argat, që shpo mendon ti se s'kem kur gjo këtu me qura unë? Jo, jo, unë nuk po mendoj me t'azo vendin tonë, adi më bonë si kur ti po thesh që t'vynë e strazhora në i sen. O jo, bre, o gja strazhort nuk unë vynë se i kom rojët dy poshtë. Po me t'a qenë e kanal, boshën t'a punoj, boshën vëllët t'a punoj t'i qithit tonë a pen që... Hoqë. A po, ne kënë bërqë që të përpës zyra? Kënë e marë bërqë, s'kemi bërqë. Vetë në zyre këtu punohet. Nuk kam punë për ty agja jam. Ta shka me bërën, e? Ti shka me bërën, me shku në shpit? Në shpit tema, peta? Po në tonë në valojnë, tema s'ki qka lypë. Po pi shpis bërë dhe te që tu të me i mëtë nështa... Jo, që po s'kam punë se s'ka pas problem, po më vjen keq. Jo, që pa shkojën, ta sh po... Knej, oqë, oqë, knej. Qështë ka? Ditën e mirë, oqë. E valla, po, thash më nështa... O, oqë, s'ka pas problem, heq, po s... Hylbet në... Ty, zët ti ma, ty, oqë, lypë ka strazhar. Një dita dojnë, o dule. Një dita, si je, a je mirë, që është jetë? Mirë, falem dhe, që është halla? Mirë, mirë, të falem, mirë, krejtë. Një dojnë, një mirë? Mirë. Dojnë më së ta markohen, me që e dhe më konkuru, konkuru është, konkuru si është hopë. Lume dhe kam ku magistru, besoj ke këtë herë. E din doja që ke magistru. E, bashkë. E din doja që ke kry shkollën. Bashkë. Që ka lëzarife, unë lëzarife e më rritë. Po, dhe po, dojë, s'ki pas nevoj marë, s'ki pas nevoj marë këtu, heqëni me telefon, kësha t'i vërë dojë. E ti që këtë me telefon, dojë, e ti po, dojë me respektu do kriterë, dojë me respektu regula dojë. Ja bre, dojë, kriterën e me ty nuk kam, po, kështu. Po, që dojë diplomat? Po, e din dojë, heqë pa i këshyrë diplomat. E, falim dhe, dojë, falim dhe. Po, e di unë, po, është puna që... Këtu në zyre teme, kjo kompania jo nështë bajginzoje, madhe, po flitet masanina, po thojnë jo që e ka marrë mesën e vetë, jo kënë bo familiarizm, s'po kom që e bredoj familiarizm e bo, ty masanina ty punë halë nuk i ki që është në zërë. Po jo mërdoj kompanitim dhoja ka nevoj për njerës me diploma, njerës që në shkollu, ka ndru koha do, ta është duhet kriteret mi posë, që është duhet. Qa është duhet është edhe në qatë vijem të shku, amo, qëre, doja ma me qef ta jep një rrugë edhe më të më orë t'hish në punë, edhe po nuk krejt dikun tjetër se sa më orë në kompani temë. Ta një ma që dhe nga më rëdojë, nuk jam vishë vetë këtu. Sa punëtorin e kom, shpesh herë nuk muaj me kontrolu, vjej nati më më dhonë mesa jo të dalin fjallin e sen. Doj, për e ta nuk pa problem më punaj, nuk është problem. Po qa po thu, pra qysh fja bojnë vesh? Po qërë doja, une, adi qka, une diplomën ta di, une ta di, ti di asite tua. Une vinë shpirë dhe bëmë e pas nevojë, të funim ramën në tras telefon, edhe pëllojmë kështu. Une sërë kom nevojë për kuadrën, si kur ti, une vi konsultone me ty, ti lirësht mund është me shku me hinë punë dikën tjetër. Edhe, qdo konsult, ti e ditoja, edhe pa konsultu heq edhe asi, ose mi rogë ekipi me e gjithë qysh. Mi jutojnë falë, pra. Fala, fala, halë zarife. Falim dhe, turnani dilni. Për të njëri shala, që e që shtë me punë. Fala mi bënë. Falim dhe, falim dhe. Vidin e njëri. Që ka halë zarife, magistrature. Asoj, di minja të zhagi shkëshin, ta shqin ka thoj, me magistraturë. Një dita. Një dita. Një lodhë. Jo, nuk e një lodhë. Por në njës. E pash konkursin? Po, edhe ko marrë me konkuru për vendin e punës. E kemi... ...mbyllë...
gati mi kënë të mbyllë konkursin se nuk kem pas kandidat kuadrëve adekvate që në kënë dasht, po të shofim përvojën e juj, mase mund realizohet ai vendi punës, është një vendi punës fenomenal, po kompanije madhe, ka dhe punë tjera, s'ka asë një problem heq. Po. E posh me konkursin atë, posh, kam kvalifikime, kam përvoj, kam aftësi për ndullim. E bashkë fakulteti e ndullacionit në vynë. Po, a? Po, valla. Bashkë ndullacion në vynë, neve këtu se kompanije madhe, shumë njerës punojnë. Po. Ndullacioni bashkë i shkue. Jëmë përzitësit shumë e madhe. A po? Po. Di me mojtë orarin e punës, orarin e plotë. Po, po, çka ka tjetër? Bën edhe mendrime. E kom. Paj. Jo, s'ka problem, po? S'ka asnjë problem. Veçornas ka kjetë të thonë. Dimi mojtë edhe fshetësit. E, valoj, qëre, bashkë në për kompanit, më loja që shtë duhet me pas, fshetësi duhet me pas, po, adin që ishte, po mdo këtë për pak me mbyllën në konkursin, ta mën, si thonë, ashtu për pak më rinë e... Na fota. Adekvate bashkë sa si që fare në vyrë. Da, që qërë. Mirë, e, a mundëm ja fillu satë? Në qëtë da kikë në qëfë se je gatshme. Sa filloj? Më shëllë dhe njerë.